arrestohet Fero. I arsyeja. Reperi njohur Fero ka ndalur mjetin dhe ka rrahur një qytetar për arsye ende të paqarta. Pas publikimit të videos është arrestuar me njëherë reperin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Prokuroria themelore në Gjilan pas njoftimit që në media është duke qarkulluar një video incizim ku shihet një person duke e sulmuar një person tjetër në vetur në qytetin e Gjilanit menjëherë ka autorizuar policinë e Kosovës në stacionin policor në Gjilan, ku të njëjtën e ka bërë dhe identifikimin e të dëmtuarit dhe të pandehurit dhe pas intervistimit të tyre në vendin e prokurorit të shtetit është ndaluar për 48 orë i pandehurit Fero, me dyshimin e bazuar se i njëti ka kryer veprën penale sulm nga neni 184. Prokuroria nuk ka bërë të ditur nëse do të kërkohet nga gjykata përkatësi caktimi i masës së paraburgimit ndaj Feros apo jo.